MU? Avukati Gëjan Dyzeni. Avukati Vamos Avalistër. Në u paraqitëm sot në seancën në komunikimit mas sigurimit të personit ndaluar pra Nikol Qerniku. Kërkum para prakishtet një fëmi me aktet cilat ndodheshin në dosje. Konkretisht nga gjykata rrëjësor lejë në avun dispozicion vetëm një kopje e vendimit. Ne kërkuam pra aktet që në ligjin e lejon, ne njohim kodin e procedurës penale. Konkretisht me çfarë u njohëm ne, domethënë gjykata ka marrë një vendim të gabuar ndaj mbrojtjes për meje. Në të vërtetë është një jetë e humbur, por i mbrojtja për meje është absolutisht i pafajshëm për këtë vepër penale. Nuk ka asnjë lloj lidhje. Natën kur ka ndodhur ngjarja, i mbrojtja për meje pra ka qenë duke festuar ditëlindjen në familjen e tij. I mbrojtja për meje është ditëlindje 05/12/1994, pra është e provueshme edhe nga familjarët e tij, pra që kanë qenë në darkë, që ky shtetas nuk ka qenë prezant në natën kur ka ndodhur ngjarja. Çfarë janë pretendimet e organit akuzës? Pretendimet e organit akuzës aludohet se një automjet, i cili pretendohet se është përdorur nga mbrojtja për meje, ka kaluar natën e ngjarjes në pothuajse në orën të përafërta me ngjarjen e ndodhur, pra me vrasjen e shtetasit në fjalë. Ne deklarojmë dhe do t'ja provojmë përpara prokurisë rregullor lehtë se mbrojtja për meje është i pafajshëm. S'ka asnjë lloj lidhje me ngjarjen as me vrasjen. Pra ne kemi mbi 12 dëshmitar pra që kanë qenë atë natë deri vonë në darkë familjare pra për të testuar detinitetin të fundit. Aktualisht mbi çfarë provash po mban? Aktualisht është në aludime, dyshime, domthonë pse do t'i seroj prokuroria. Ne nuk mund mbajmë dhe nuk mund të caktojmë mas sigurimi arrest në burg dhe një shtetasi me fjalën pse. Automjetin fjalë është në pronësi. Automjetin fjalë nuk është në pronësi të mbrojtjes për me, automjetin fjalë është në pronësi të një shtetasi që për mendimin tim do t'ja lejmë të domthonë hetimeve që ta zbardhin. Ai person është i vdekur aktualisht, pra ka vdekur për shkak të Covidit. Pra i mbrojtja për me s'ka lidhje fare as me shtetasin fjalë, as me automjetin fjalë. Pra unë nuk arrij dot të kuptoj se si prokuroria rregullore lesh pra ka ngritur një akuzë ndaj të mbrojtjes për me. Edhe një mas me karakter shtrënguese arrest në burg. Pra njerëzit nuk shkojnë me pushime pranë EVP-ve. A mendoni se po hapen edhe konfliktin të mënyrë familjare? Absolutisht janë të qëllimshme. Hapja e përfshirja e disa emrave që domethënë nuk e di kujt i shërben, i mbrojtja për meje s'ka lidhje masnjë nga emrat në fjalë pra që përmend. Nga gazetat, nga mediat, nga prokuroria. Unë më thënë drejtën në vendimin e gjykatës emri i shtetasit tjetër nuk ishte i mbuluar për shkak edhe të natyrës së hetimit, pra ne nuk dimë që mbrojtja për meje të ketë bashkëpunuar apo të ketë lidhje me këtë gjë. Kishin ai pretendimin i mbrojtjes? Absolutisht i mbrojtja për meje deklaroi se s'ka lidhje fare me ngjarjen, deklaroi edhe to që sapo thash unë pra përpara gazetare, pra që ai është ka qenë darkë familjare, ne mund t'i aprovojmë me gjitha format dhe gjitha mënyrat ligjore që i mbrojtja për meje s'ka lidhje fare me këtë. Janë kimë një vendim? Absolutisht po. Të dy vendimet, edhe vendimin e caktimit të mas sigurimit në mungesë, edhe vendimin e komunikimit. Faleminderit. Faleminderit.